E drama nuk e urren Kosovën, e drama urren Albin Kurti, se i ka bërë hije. E drama shumë i madh kështu biologjikisht, Kan por probleme Albin është në rivaliteti hijen e mendon. Albinit. Po, do të thonë, unë du me besu që Edirama nuk e urren Kosovën, edhe nuk besoj që e urren Kosovën e, po Edirama megalomania lideriste që a i ka tash, që e ka përfshi, se kur je lider, kur je gjatësia politike, konfirmuat dhe ka shumë lider të tjilë, sot në botë fatkesisht, dhe bindin që janë edhe të pavdekshëm edhe me rol hynor. Tash Edirama me ndonë që ka rol hynor, ma dje tash kërën edhe shtete hynore, ka jap ide tash me kriju dhe edhe mikroshtete hynore, se është i dhe e shë veten si të misionar. Misionar me i pajtu serbët dhe shqiptarët në Ballkan, duke nda pa Kosovën, misionar duke i pajtu fetë botërisht Iranin me Arabinë Saudite, dhe gjitha këto janë sqarohen, kuptohen duke ditë pak a shumë kush është personazhi. Kur Shqipëria nuk pozicionohet në mbrojtje të Kosovës, Shqipëria është duke vepruar kundër Kosovës. E kuptoj. Por kur Shqipëria pozicionohet kundër Kosovës, atëherë është tragjedi, është tradhti kombëtare. Dhe jemi në një farë tradhti kombëtare këto 5 vitet e fundit.